Gjetje arkeologjike. Objekte varrimi nga varrezat monumentale në selës të poshtme. Shtat gruaje me veshje ilire punuar në gur shekullit të tretë ose të dytë para erës son vlor. Gurvari i një gruaje ilire me emrin Lipidia Shek. Ipë e son dyra. Figur bronzi lidhur me mitologjinë e kohës. Figurin bronzi e Poseidonit për fytyrim mitologjik i perëndisë së detëve, Antigone, shekullin e dytë para erës son. Sphinx prej bronzi, trup shpendi e kokë gruaje, përhapur në mitologjinë e lashtë, Shej. Ipë e son, Antigone. Busti një djaloshi punuar në mermer shekullit dytë para erës son, Buthrol. Koka e Apollonit e ashtu quajtura, hynesha e butrintit vepër arti, skulptur punuar si pas shkollës praxiteliane të shekullit të 4 para erës son. Herkuluiana e madhe. Shtati erosit shekullit të 2 e son gjetur në qesaret, Tepelen. Figurin e vogël bronzi e erosit me delfin, shekullit të 3 e son, gjetur në dyra. En balte në trajten e një koke fëmije shekuit e partë e son. Trent.